Vazhdon tani me përgatitjen. Së pari, do na nevojitet 125 gram margarinë, por margarina gjithmonë duhet të jetë e zbutur në temperaturë dhome, 2 deri në 3 orë. Mbi margarinën do hedh 150 gram sheqer. Po vazhdojmë që ta përzijem mirë kështu margarinën dhe sheqerin për 2 deri në 3 minuta. Tani brenda do hedh një vis të plotë. Lëngun e një portokalli. Levorën e gjysmë portokallit të bërë në rinde. Ndërsa pluhur përpjekje, vetëm një lukë kafeje. Do i përzijem edhe një herë të gjithë këta përbërës bashkë, për para se të vazhdoj që ta herë mielin. Miell dikun 250 deri në 300 gram, por gjithmonë duke kontrolluar dhe duke hedhur pak nga pak, sepse mielli do ndryshon nga madhësia e vezës dhe po ashtu edhe sa lëng portokalli keni hedhur. Kështu pra duhet të jetë brumi i butë dhe i lëmuar. Mua më deshën tiks 320 gram miell. Në vendin ku do punoj, do shtroj letër përpjekje. Këtu do shtroj brumin. Mbi do shtroj edhe një tjetër letër përpjekje. Tani do vazhdojmë që ta qelim brumin, por nuk duhet që ta bëjmë shumë të fortë. Tani më anë të një forme rumbulake ose më anë të një gote. Do vazhdojmë që të heqim forma nga brumi. Pjesët e mbetura do vazhdojmë që t'i punojmë edhe një herë. Kështu pra duken të gjitha, pasi kam renditur në tepsi përpjekje, në të cilën kam shtruar edhe letër përpjekje. Për lyerjen e kuravieve, unë do përdor një të kuqe të vezës. Të veza do hedh qumësht shumë pak, dikun një lukë gjelle. Do e përzije mirë. Tani, se cilën do e lijem për mbi. Tani, më anë të një piruni, do vizatojmë kështu vija. Këto do dalohen pasi që të pjekjen gura vijet. Kështu, gurabijat e pregaditura do i fus në furtë të nxehtë, 180 gradë, duke i pjekur për 10 deri në 12 minuta. Gurabit janë pjekur, sa po i kam larguar nga fura. Do i lë që të ftohen për 5 minuta, pastaj edhe do i largoj nga tepsia ku janë pjekur.